Dhe të në fakt në fokus edhe një herë gjyqtarin Keleda Hoxha ka patur një mbledhje sot KLG-ja. Kam kolegun Arsen Rus, Arsen. Gjyqësor nëse do të shkarkonte apo jo duke hequr statusin e magjistrates gjyqtare Arsen Keleda Hoxha, e cila ka pezulluar për llogaritë të procedimit penal nisur nga SPAK për dyshimin në korrupsion, pasi lironte kundrejt pagesës nëpërmjet një grupi bashkëpunëtorësh persona me rrezikshmëri të lartë. Në fakt, inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani ka renditur 5 çështje ku sipas tij gjyqtarja ka shkelur ligjin duke mos respektuar atë çka do të quajë provë dhe më pas të meritonte lirimin ai që me të drejtë kishte këtë kërkes, por ka dhënë lirimin e persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Një seancë e cila është ndërprerë dy herë për shkak mungesës avokate Ardian Visha, ka qenë mos koordinimi orarit derisa ai mbë rriti këtu për të bërë më pas mbrojtjen. Ndërsa do doja teksa jemi në transmetim drejt për drejt, kalojmë në një tjetër kënd vetëm për pak, po flet babai Engeleda Hoxha sërish. Është akuzuar për korrupsion dhe çfarë mendimi keni mbi akuzat e ngritura? Dëgjohet një strukturim që nga përgjegjës e kjo vajza ime. Kjo, jo që s'di të bëj atë strukturim, po asë se shmarë dhe asë i shkonë mëndja kur. A di ku janë i strukturin ime? Janë të e prorët e saj. Janë të ato halkat e prorët e saj. Pse? Edison Arizi shkaktoj dy vdekje në Durrës e në Vlorë. Kush i dha parat? Pse le që shkoj deri në atë shkallë? Admir Tafili u hoq nga Pekini e u quen Vushkruj. Na Vushkruj janë në Laç. Na Laç i në shpi dhe pasaj la dy viktima në mes të bitës me djel. Atere, që mund të themi se këto struktura i ka bërë kjo vajza ime? Jo, po e përsëris që është nga më punëtoret, më e përkushtuara, më e predispozuara, e ka lënë dy fëmijë në shpi, që nuk e kam pa në mjesë kur zgjohen, që nuk e kam pa në bazdite kur erdi në puna, po jo më maja. Ja kështu është situata aja saj, është komplet presion, diktim nga politika. Dhe përse? U lutem shumë, më thashe edhe rënë e kaluarë. Si ka mundësi ti kryeministër betohesh me një gjyqtar se o do të alësh në klasë duke mos marrë vetingun, o bëhet nami. Qëtë duhet ju të mërish në këto? Qëtë duhet të mërish në këto? Më keq akoma. Ajo e la në burg djalin e deputetit se i takonte. Po ti akoma merresh me Alliç Berishe? Gjyqtarja që e nëzori në burgu atë, që miratoj dhe apeli masën e kësaj. Dy muaj burg në fillim kjo dhe apeli një gju. Atere, si ka mundësi që të ndryshti edhe të thosh do të gatisim këto punë. E mbajtën dy vjetë, shoqesaj e liroj dhe ku shoqesaj do thoni juve? Këshiltare në gjykatën e lartë. Atere, ja ku është skema gjiu, intriga gjiu dhe presion e gjiu. Po tjetëra ku vajti? Tjetëra vajti antare komisionit qëndror të zgjedhjeve. Urdhro ku shi ka bërë skemat, ku shi ka firmuar, ku shi bën presion pëse se realizohen, e të tjera pyetje që dali. Unë u them këshu juve, vëllezër e motra. Hynë një problemi të gjyqe të burgjeve me qilizëm. Do shikoni se qëfar është bërë, qëfar bëhet atje. Alliç Berishi dynjas, që në një anë thonë se kam bërë, në anën tjetër rinë e flenë, si ka mundësi më rëshok, kur a i vendim nuk është i sakt e leti e kalonë. Po që se analizonë, që se analizonë? Ku i ke hallinë? Që të luash me rastin? Po e hëngri, e hëngri, po se hëngri, ajde se i themi në i lafë. Ja këshu është jeta dhe aktiviteti burgjeve. Hyni me themel një tërë mujorsh, lemos i ethë, ashu, lavando, inspektori lartë i drejtësis jetës e burgjeve, të atyre që vojnë që s'ka njërës, dhe të pelivanëve që ikin me loj-loj firma prej e prolëve tyre. Unë erdha sot të mësoja të jepe një vendimi arsyshëm, jo atë që dua unë, të mendosh, si nënë, si baba, a i jepet një masë dënim shtëpjak, paraqitje në gjykatë, ose dënim... Gjyqi sot ishte për tjetër gjë, për shkarkim ose jo, ajo është nda dy në apelin e krimeve të rënda. Po, ashtu është. Por nuk u realizua dhe ngelem një dyshim që zotë se do realizohet. Nuk mund të shpëtojnë nga diktimi e nga presioni politik ta, edhe gjyqtarë, edhe prekurore të fjetë.
Fakti kaluar dhe më shmëndjen plotësisht për këtë. Edhe njëri u faleminderit që po angazhoni. Ishte ky reagimi i babait të Enkeleda Hoxhës, i cili edhe sot ka qenë i pranishëm për të ndjekur seancën pranë këshillit të lartë gjyqësor, aty ku do të vendosej fati administrativ nëse do ta gëzojë apo jo mos statusin, gjithçka është thyer më 4 mars për shkak se avokati Ardian Visha, mbrojtësi Enkeleda Hoxhës, ka kërkuar të rrëzohen 3 pikat që pretendon inspektori i lartë i drejtësisë zoti Artur Metani, ka pranuar se ka 2 çedime në fakt në vendimet e Enkeleda Hoxhës për lirimin e Ilir Pajës dhe Admir Tafilit, sipas tinë lirimi i Ilir Pajës nuk janë vetëm vendimet e gjyqtarës Enkeleda Hoxha, por janë shumë vendime të tjera të cilat janë bërë, i kanë dhënë mundësi Pajës të fitojë lirinë, ndërsa ndalur tek Gent Stafili ai shprehet se gjithçka është një keq llogaritje e afatit para burgimit, një gabim njerëzor dhe jo dashakeqës apo me tendencë apo kundrejt pagesës siç pretendon inspektori i lartë i drejtësisë. Vendimi do të jetë në 4 mars, ndërsa nga ana tjetër nuk ka qenë vetë pranishme gjyqtarja e cila pritet të jetë pranishme në datë 2 mars tek apeli i gjykatës së posaçme kundër krimit e korrupsionit, aty ku ajo së bashku me të ndaluarit e tjerë kërkon lirinë dhe vendosje një masë sigurie më të butë ndaj saj. Po ajda. Heroi Arsen për gjithsa solën në vëmendje dhe për këtë çështje ndërkohë